Vetëm 20% e shqiptarëve janë të kënaqur me mirëqenien e tyre. Ky është një nga përfundimet e një sondazhi të kryer nga Gallup International në 124 shtete të botës gjatë vitit 2010. Sipas të dhënave të publikuara në faqen e internetit të organizatës së njohur për anketime, 20% e shqiptarëve janë shprehur të kënaqur me jetën e tyre, 63% deklarojnë se luftojnë për mirëqenien e tyre, ndërsa 18% kanë pranuar se vuajnë. Shqipëria renditet në të njëjtin rang me Kosovën, me Greqinë, goditur rënd nga kriza e borxheve, por edhe me Indonezinë e Gjibutin. Renditja kryesohet nga Danimarka, aty ku 72% e njerëzve të intervistuar janë të lumtur me mirëqenien e tyre, për të mbyllur nga shteti afrikan i Çadit, ku vetëm 1% janë të kënaqur me jetën që bëjnë. Rezultatet kanë dalë nga anketimi ball për ball ose me telefon në rreth 1000 persona në mosh mbi 15 vjeç. Mundësia e gabimit në përqindje varion nga 1.7 deri në 5.7.